Ngjajnë. Nuk mund të them. Nuk shoh ngjashmëri përveç faktit që të dy janë këmbëngulës. Pjesën tjetër nuk po ta shohësh nga pikëpamja e përgatitjes Kurti është jashtëzakonisht i përgatitur. Kurti është njeri që e njeh të majtën me, me, me themel. Rama nuk e njeh fare të majtën. Rama s'di që është e majta. Madje, Rama do ishte i denjë për një parti të djathtë, të ekstremit djathtë. Ka devijuar shumë nga devijuar. filozofia. Kurse Albini, cila është e keqja e Albinit? E keqja e Albinit është se Kosova është një vend që duhet patjetër të zhvillohet. Dhe përveç ndihmës sociale, përveç parave në fund të vitit, parave studentëve etj etj, kërkohen edhe investime të mëdha, të cilët deri tani nuk i ka bërë fakt. Po pse nuk i thith dot? Nga qasja e gabuar me ndërkombëtarët apo jo vetëm? Jo vetëm. Edhe nga situata në rajon etj etj, se Albini nuk ka qasje të gabuar me ndërkombëtarët. Se Albini nuk është Ka një lloj kokëfortësie ndoshta? Ka një lloj kokëfortësie se e vetmja rrugë për të për të ta mbajtur Kosovën është është largpamëse.